Ambasadorët e UE në Kosovë kanë vizituar sot manastirin e Deçanit pas thirrjes që bën për zbatim të vendimit të kushtetuesës. Kryeministri po merr pjesë në forumin ekonomik botëror në Davos të Zvicrës, zhvillon takime me zëvendës presidentin e vendit Berset. Deputetët dyshojnë në procesin e prokurimit në KEK, auditori kanë nxjerrë në pak të gjitha kontratat një burimore. Bërlogu vërshon kryeqytetin, kjo ndodhi nga një mosmarrveshje mes kompanisë pastrimi dhe asaj për menaxhimin e deponive të Kosovës. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Përmbledhjes së Këshillit Evropian që do të mbahet më 23 dhe 24 qershor, pritet që në rajonin e Ballkanit Perëndimor të qëndroj kancelari gjerman Olaf Scholz. Zyra e kancelarit gjerman ka konfirmuar për RTK-n mesazhet që pritet i sjell Scholz gjatë vizitës, ku thuhet se nevojiten bisedime për të arritur përparim në negociata dhe për të hequr pengesat brenda BE-s, duke ringjallur procesin e Berlinit, i cili forcon bashkëpunimin rajonal midis 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Thuhet në përgjigjen e zyrës e kancelarit të referuar fjalimit në Bundestag. Kryeministri Albin Kurti, i cili po merr pjesë në forumin ekonomik botëror në Davos të Zvicrës, ka zhvilluar një takim me zëvendës presidentin e këtij vendi, Alain Berset, nga i cili ka marrë për krahjen për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, një nga organizatat më të vjetra dhe më të mëdha evropiane. Berset ka thënë se Republika e Kosovës është shtet prioritet për Konfederatën Zvicerane. Gjatë takimit u vlerësuan lart marrëdhëniet e afërta miqësore dhe lidhjet e ngushta miqësore ndërmjet Kosovës dhe Zvicrës. Ndërsa kryeministri Kurti theksoi domosdoshmërinë për bashkërendimin dhe bashkëpunim të mëtejshëm ndërmjet Republikës së Kosovës dhe botës demokratike, për të kundërshtuar agresionin e Rusisë, por edhe për të përballur me ndikimin e pasojave të mundshme në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, gjatë fjalimit të saj në Forumin Ekonomik Botëror në Davos, ka deklaruar se Rusia me do e mos duhet ta humbë luftën në Ukrainë. Ajo po ashtu ka theksuar se për herë të parë në histori, Bashkimi Evropian po ofron ndihmë ushtarake për një vend i cili po sulmohet. Pushtimi rus në Ukrainë dhe agresioni i presidentit rus Vladimir Putin duhet të jetë një dështim strategjik, kështu ka deklaruar presidentja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në forumin ekonomik botëror në Davos. Ukraine must win this war. Ukraina duhet me domos ta fitoj luftën. Agresioni Putinit duhet të jetë një dështim strategjik. Prandaj ne do të bëjmë çmos që të ndihmojmë Ukrainës që ta fitoj dhe ta rimarë fatin e së ardhmes në duart e veta. And retake the future into their hands. Von der Leyen po ashtu ka theksuar se për herë të parë në histori, Bashkimi Evropian po ofron ndihmë ushtarake për një vend i cili po sulmohet dhe se Bashkimi Evropian po e mobilizon fuqinë e plotë të saj ekonomike. Russia has tried to put pressure on us. Rusia është përpjekur që të bëjë presion mbi ne, duke ndërprerë furnizimin me burimet e energjisë për Bullgarinë, Poloninë dhe së fundmi edhe për Finlandën. Por kjo luftë, kjo sjellje vetëm se ka forcuar vendosmërinë në BE-s për të hequr qafe me shpejtësi, varësinë nga karburantet fosile nga Rusia. Largimin nga karburantet fosile ruse, presidentja Komisionit e ka lidhur edhe me luftën kundër ngrohjes globale. Forumi ekonomik botëror i zhvillon punimet deri me 26 maj. Për krahje për antarësimin e Finlandës dhe Suedis brenda Aleancës Veri Atlantike, ka dhënë sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Ai në forumin ekonomik në Davos ka deklaruar se NATO-ja do të gjejë një zgjidhje edhe për shqetësimet turke në lidhje me ofertën e antarësimit të dy vendeve. Last December. Vitin e kaluar, në dhjetor, presidenti rus Putin i dha një ultimatum NATO-s. Ai kërkoi një traktat ligjërisht të detyrueshëm për të rishkruar arkitekturën e sigurisë në Evropë, për të rivendosur sferat e ndikimit, për të detyruar NATO-n të tërhiqet nga pjesa lindore e aleancës dhe për të dhënë fund zgjerimit të NATO-s.
Putin deshi më pak NATO në kufijtë e vet dhe nisi një luftë. Tani ai do të ketë më shumë NATO në kufijtë e tij dhe më shumë antar. Vendimi i Suedisë dhe Finlandës për të aplikuar për antarësim në NATO është historike. Kjo tregon se siguria e Evropës nuk do të diktohet nga dhuna dhe friksimi. Kthehemi me lajme në vend. Ambasadorët e shteteve të huaja në Kosovë kanë vizituar sot mënastirin e Deçanit, pas thirrjes që disa herë i bën qeverisë së Kosovës që të zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese për pronësinë e tokës rreth këtij mënastiri. Diplomatët u pritën nga igumeni Sava Janić, derisa për këtë vizit përmes Twitter njoftoi edhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Havonier, i lumtur që ju bashkova kolegëve nga trupi diplomatik i Kosovës në një vizit te mënastiri i bukur dhe historik i Deçanit, ka shkruar Havonier. Më 20 maj, kur u bën 6 vjet që nga marrja e vendimit të kushtetueses, shtetet e Kuintit me një deklaratë të përbashkët për të katërtën herë i kanë kërkuar qeverisë së Kosovës që ta zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese në lidhje me tokën e mënastirit të Deçanit. Thirrjet e vazhdueshme të SBA-s edhe të BE-s për vazhdimin e dialogut mes Kosovës edhe Serbisë nga analistët e tij po cilësojnë si thirrje për të arritur një zgjidhje të qëndrueshme mes dy vendeve, përderisa potencojnë se BE-ja nuk dëshiron një front shtesë në Ballkanin Perëndimor. Dialogu pa epilog Beograd-Prishtinë dhe lufta në Ukrainë ka ndikuar që Perëndimi të marrë një qasje më aktive, vlerësojnë analistët politik në Beograd. Ata theksojnë se BE-ja nuk dëshiron një front shtesë në Ballkanin Perëndimor. Si Brukselit, ashtu edhe Washingtonit e gjithë Evropës, nuk pëlqen ekzistenca e këtij konflikti të ngrirë. Në Perëndim ekziston një qëndrim se kjo duhet të shuhet, sepse askush nuk e di se si do të përshkallëzohet me tej lufta në Ukrainë. Në këtë kuptim do të hapet një hapësirë për dialog dhe tani mbetet vetëm pyetja, nëse ky dialog do të jetë i vërtetë apo do të shërbejë për korrektësi politike, për të varrosur disa nga vrimat më urgjente dhe për t'i lënë çështje të mëdha për një kohë tjetër. Ndërsa vizitat e shpeshta si dhe mesazhet e përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian nga analistët cilësohen si mundësi për të zgjidhur çështjet e hapura dhe arritur një zgjidhje të qëndrueshme në mes Kosovës dhe Serbisë. Ako oni procene da e njima... Nëse politikanët vlerësojnë se duhet të tregojnë një shkallë më të madhe fleksibiliteti për të gjetur të paktën një zgjidhje të vogël për ngjitësit e targave, atëherë kjo është inkurajuese. Nëse targat janë të pasgjithshme, atëherë nuk mund të shpresojmë për një progres më serioz. Beogradi zyrtar ri thekson se mbetet i përkushtuar ndaj dialogut dhe kompromisit, mirëpo si penges kryesore ai potencon çështjen e mosformimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Gjykata administrative e Nishit ka vendosur që më 27 maj të ketë rivotim në Trnoz. Kjo pas ankesës së Partisë Socialiste Serbe të paraqitur në gjykatën administrative në Nish për parregullsi. Ankesa e kësaj partie politike ka të bëjë me humbjen e një mandati. Kështu që zyrtarët e koalicionit të Luginës, të cilët fituan një mandat në kuvendin e Serbisë, pas rivotimit do të sfidohen sërish për të grumbulluar rreth 600 vota për një ulse në kuvend. I vetmi në garë nga Partisë Shqiptare është Shejp Kamberi, të cilin në lidhje të drejtë për drejtë e kemi tani. Përshëndetje, zotri Kamberi. Përshëndetje. A është i qëllimshëm ky votim për herë të tretë në këtë qendër votimi në Trnoc? Po nëse merret parasysh fakti se mbi 10.000 qendra votimi kanë qenë në zgjedhjet e fundit në Serbi dhe vetëm në Trnoc kanë mbetur dhe ka të bëjë vetëm me mandatin e një deputeti shqiptar, përfaqësuesit një pakite me të cilin Serbia ka më së shumti probleme, natyrisht se edhe vendimi i Komisionit Shtetëror, por edhe vendimi i gjykatës të politizuar administrative, drejt për drejt, pra ka ndikuar dhe po ndikon në heqen e asaj mundësie pra që shqiptarët të kenë një përfaqësues të vetëm spaku në parlamentin qendror në Beograd. Prandaj ne jemi sigurisht para një sfide të rëndësishme si koalicioni partive shqiptare që garojmë këtu, që të premte në 27 majt, pra ja dalim që të arrim spaku 610 vota të marrim për të siguruar këtë mandat.
Zotri Kamberi, a pristit e ke dalje të mjaftuoshme të shqiptarve në zgjedhje? Duhet pasë parasysh se ne është hera tretë që njerëzit ftohen, do të ftohen të dalin brenda një muaji, pak më tepër se një muaj. Është një sfide në kuadër të cilës ne po përballemi edhe me problemin e pasivizimit, sepse në një njësi zgjedhore në cilën janë të regjistruar 1089 votues, ne kemi në mesin e tyre edhe ata që janë të pasivizuar, por kemi edhe njerëz që jetojnë në diasporë. Prandaj nuk është një proces i lehtë, është një garë si në luftë për çdo votë, dhe këto 2-3 ditë sa na kanë mbetur, ne jemi duke punuar që të bindim secilin qytetar që edhe një herë të dalë të dëshmojë se shqiptarët kanë fuqi politike për të pasur përfaqësues. Zotri Kamberi, ju faleminderit për këtë bashkëbisedim dhe ju urojmë sukses. Faleminderit. Gjatë shqyrtimit të raportit të auditimit të performancës prokurimin në Korporatën Energjetike të Kosovës 2018-2020, kryetari i Komisionit për Mbikëqyrje Financiare Hykmete Bajrami theksoi se gjetjet nga auditori në KEK janë tepër shqetësuese, pasi ka 10 kontrata të firmosura me negocim të drejtë për drejtë dhe mungesë të transparencës. Deputetët e komisionit shtruan shumë pyetje rreth raportit të auditorit. Kontrata një burimore miliona eurosh janë nënshkruar në periudhën 3 vjeçare në Korporatën Energjetike të Kosovës. E mbi të gjitha, këto punë janë kontraktuar në mungesë totale të transparencës. Këto kanë qenë të gjeturat e auditorit në periudhën 2018-2020, të cilat janë diskutuar në mbledhje të Komisionit për Mbikëqyrjen e Financave Publike. Kryetarja e Komisionit Hykmete Bajrami i cilësoi shqetësuese gjetjet në raport. Shuma e kontratave të negociume për gjatë 3 viteve ka qenë dikon rreth 60 milion euro. Deputetet e komisionit shtruan shumë pyetje rreth raportit të auditorit. Kushinita të cilat ju ka skadu afati, çka dërni me bëmë me ato? Çështja e kushinitave ka të bëjë me skadim të garancionit. Nuk ka të bëjë me skadim të afatit kushinitës. I kem diku 33 milion euro në bazë zyres auditorit që janë shku në formë negociuse. Unë kur kom ardhë në krye të KEK-ut, ka qenë një kontrat me negocim të drejtë për drejtë. Kemi shku me procedura të negociura me më shumë operatorë. Nëse e gjeni mesatare, në krahasim me numrin e përgjithshëm kontrata, diku rreth 7% që janë audituar. Kemi audituar 62 milion të kontratave të KEK-ut, prej 181 milion beso kanë qenë të nënshkruara për periudën 2018-2020. Kryeshefi ekzekutiv i KEK-ut Nagib Krasniqi nuk dha përgjigje në të gjitha pyetjet e deputetëve. U arsytua se në këtë depozit është nga tetori i vitit të kaluar. Shumica e këtyre gjetjeve që zyra kontore auditimit i ka listuar këtu edhe qëndrojnë. Kjo është hera e parë që zyra kombëtare e auditorit nxjerr një raport për KEK-un. Në konferencën e mbajtur me donator me temën subvencionet për eficiencë të energjisë në Kosovë, u tha se do të mundsohen dy përfitime, zvoglimi ndotjes e ajrit dhe zvoglimi konsumit. Subvencionimi për eficiencën e energjisë i mundëson Kosovës zvoglimin e ndotjes e ajrit dhe konsumit e energjisë. Kështu u tha në një konferencë me donator që po ndihmojnë Kosovën në ruajtjen e energjisë. Ministria e Ekonomisë, Artane Rizvanolli, tha se këto iniciativa vinë në kohën e duhur për vendin. Sa i përket eficiencës e energjisë, përveç rolit qendror që ka në strategji, ne si ministri jemi duke punuar për të rishikuar kornizën ligjore dhe për të krijuar kushte për skema mbështetëse të eficiencës së energjisë që përfshin sektorin privat. Zëvendëskryetarja e MCC-s, Alicia Phillips, tha se është koha për bashkëpunim të ngushtë. Askush nuk e ka pritur rritjen e çmimeve të energjisë. Askush nuk ka pritur që të ndodhë kjo. Kur u informova se sa ka shpenzimet e energjisë në sektorin e anëvistrisë, u befasova. Koha është e jashtëzakonshme që të bëhemi bashkë dhe të flasim çfarë kemi mësuar gjatë kësaj periudhe. Sa i përket eficiencës, po shpresojmë të paktën edhe për 100 shtëpi shtesë, ku mesatarja tani e grantit është mbi 500 euro. Ndërsa tani kemi 1000 aplikacione të grantit të miratuara dhe 200 që do të miratuhen ditët e ardhshme. Kemi procese të trajnimit, monitorimit dhe vlerësimit. Kompanitë ndërtimore duhet të punojnë sipas standardeve të mirëfillta dhe kjo është e vështirë për të filluar nga e para.
kemi tri kategori që kemi investuar, investria, ndërtesa shumkaqe dhe pronarët e kompanive gra. Në këtë konferencë u tha se është vërejtur që pensionistët po aplikojnë për sistemet e ngrohjes dhe se deri më tash janë miratuar mbi 20.000 euro për ta. Sot në Kosovë përshënohet dita e presidentit, ditë kjo e cilë shënohet që prej vitit 2005, për të kujtuar e përjetësuar zgjedhjet e para demokratike më 24 maj të vitit 1992. Në shënim të ditës së presidentit, presidentja Avjosa Osmani kujton, si që quan ajo, arkitektin e shtetit të pavarur të Kosovës, nismëtarin e jetës demokratike e të angazhimit plural politik, presidentin historik të Kosovës, dr. Ibrahim Rugovën. Në ditën e presidentit të vendosur si shenjë për kujtimi e përjetësimit të zgjedhjeve të para demokratike në Republikën e Shpallur të Kosovës, më 24 maj 1992, e nderuam presidentin Rugova për vizionin e tij, e rikujtuam madhështinë e veprës së tij dhe ritheksuam peshën e tij në jetën tonë politike, ka theksuar presidentja në kujtim të kësaj dite. Në ditën e presidentit, në shenjë mirënjohje për kontributin për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, në pranitë e zëvendës ambasadorit të SBA-ve Nikolas Gjakob dhe përfaqësuesve të shoqatës së Vatra, presidenti Avjosa Osmani dekoroi gjemën me urdhrin e lirisë. Ai ishte dekoruar më parë dhe me medaljen e artë të lidhjes së Prizrenit nga presidenti Ibrahim Rugova. Në të njëjtën ceremoni, presidenti Osmani dekoroi me urdhrin Ibrahim Rugova edhe Christopher Hugh Holland. Ajo ka vlerësuar kontributin e të dekoruarve për afirmimin e çështjes së Kosovës ndër vite. Sot u kujtua 23 vjetori i rënjes së luftëtarëve të lirisë, ushtarë të batalionit gardist Shkëlzen Haradinaj, që ran në bjeshkët e Belegut gjatë bartjes së dhjetra luftëtarëve të plagosur në përfrontet e luftës në Dukagjin. Kanë kaluar 23 vjet, por luftëtari i lirisë Abdyl Mushkolaj ende i kujton momentet më të vështira të jetës së tij kur gjatë misionit për shpëtimin e të plagosurve në një betejë të pabarabartë me forcat serbe humbi 15 bashkëluftëtar, ndërsa 14 të tjerë mbetën të plagosur. Jam më të mirë, shokët më të mirë, bashkëluftëtarët më të mirë na mbetën të vrarë në këtë betejë. Në 23 vjetorin e rënjes, pas ndërimeve për dëshmorët e rënë në kompleksin memorial në Glozan, ish komandanti i zonës operative të Dukagjinit Ramush Haradinaj tha se humbja 15 luftëtarëve të batalionit gardist Shkëlzen Haradinaj në një periudhë të ndjeshme të luftës ishte shumë e rëndë. Plot njerëz kur e shpjegojnë luftën e USK-s harrojnë momente të tilla. Ky është një moment që tregon për fuqinë e kësaj lufte. Askush s'është tërheq me lënë tjetrin. Kujtimin e dëshmorëve të rënë sot e kanë nderuar edhe familjarët e tyre. Edhe shiqyr si kim pas djemi dhonë gjakin për liri. Luftëtarët e lirisë ushtarë të batalionit gardist Shkëlzen Haradinaj ranë më 24 maj 1999 në bjeshkën e Belegut gjatë bartjes së dhjetra luftëtarëve të plagosur në përfrontet e luftës në Dukagjin. Gjeditës së sot me kryeqyteti është mbushur me mbeturina. Kjo nga një mos marveshje mes kompanisë pastrimi dhe asaj për menaxhimin e deponive të Kosovës. Kështu ishte gjendja me mbeturina në kryeqytet. Kjo pasi, kompania për menaxhimin e deponive të Kosovës u ka mbyllur qasjen në deponi kompanisë pastrimi për shkak të një borxhi të papaguar. Kjo situatë bëri që kontinjeret në lagjet e Prishtinës të stërmbushen me mbeturina. Të shqetësuar me këtë gjendje u shprehen qytetarët. Pak u ndoket dhe pak kujdesshëm nga të dyant, edhe nga kompania e pastrimit, po edhe për qytetarëve që hedhen mbeturina, edhe pse është lotë ata prapë kudhin mbi oceanash, edhe kështu, po edhe kompania që nuk e pastron me rregull edhe. Po shi s'ka çfarë hedhurina që kanë lënë këndru, a me kon ku me ditë në parpije se jo të papasë është të zmilan. RTK ka kontaktuar edhe me drejtues të kompanisë për menaxhimin e deponive të Kosovës. Kryeshefi i KMDK-s, Avdullah Haxhiu, tha përmes telefonit se kompania pastrimi u ka borxh afër 700.000 euro dhe se nuk u është përmbajtur as marrëveshjes që borxhi të kryhet me këste.
kurse kompania regionale pastrimi ka njoftuar se për shkak të mbylljes së deponisë nga kompania për menaxhimin e deponive në Kosovë, ka ndalur mbledhjen e mbeturinave, pasi nuk ka ku t'i zbraz kamionet. Por pas dite, si pas drejtorit për shërbime publike në Prishtinë, është arritur një marrëveshje ndërmjet kompanive. Pas intervenimit që kemi bo, intervenimit edhe të kryetarit direkt të deponia edhe mirëkuptimin që kemi gjetë atje, dyert janë ha prapë për ndërmarrjen pastrimi, ne si komun edhe kemi ndani subvencionim prej 100.000 euro e cila ka kalu edhe në kuvend komunal, është votu, tash jemi duke prit edhe një konfirmim nga MAPL-ja për me ekzekutu pagesën. Mirë, por gjithsesi obligimi është më i madh, obligimi financiar i ndërmarrjes pastrimi ndaj deponisë është më i madh. Kujtojmë që edhe muaj më parë kryeqyteti ishte mbushur nga mbeturinat, pikërisht për problemin e njëjtë. Do të mbesim tek tema e njëjtë. Kolegja Arlinda Sejde do të flasë tani me ambientalisten Valbona Mustafa. Arlinda, po e kaloj linjën tek ti për të zhvilluar intervistën. Faleminderit Fadile, përshëndetje për ty dhe gjithë shikuesit. Po, ne do të zhvillojmë një intervistë për çështjen e ambientit me mbeturina, po thuajse në tërë Kosovën. Atëherë kam të ftuar mysafirën që ju e paralajmëruat. Përshëndetje Fadile. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve për kohën. Ndër vite diskutohet për çështjen e ambientit me mbeturina. Bazuar në bashkëpunimin që keni edhe me qytetarët edhe me organizata jo qeveritare, edhe punën që ju bëni, a mund të na tregoni pse po ndodh kjo tër këto vite? Pikë pari, kjo ndodh si pasojë e menaxhimit keq në për komuna, sepse kemi të bëjmë me një zhvillim ekonomik apo ndërtime, leje biznisore, leje biznisore që lëshohen nga komunat edhe institucionet përkatëse pa marë parasysh rritjen e fluksit të qytetarve që vjen gjithsesi me mbeturina. Dhe na kemi, me vitet tona kemi kapacitetet njëjta të menaxhimit mbeturinave, ndërsa numri banorëve, sidomos në Prishtinë dhe në qytetin përgjithësi, është urrit. Ju thoni që është zhvilluar edhe gastronomia, madje edhe numri i qytetarëve në lagje të ndryshme, dhe nuk po arrihet të mbulohet me kontenier të mjaftueshëm, apo a ka ndërgjegjësim të qytetarëve lidhur me këtë çështje? Gjithsesi këto ndërlidhen, edhe mënyra se si konsumojmë edhe se si blejmë gjona, kjo ndikon shumë dhe sa krijojmë mbeturina si individ. Mirë, po kemi të bëjmë edhe me ndërtime, me renovimin e të shumë ta me mbeturina. Nuk kemi vetëm mbeturina ta mbisnisë dhe të bizneseve, kemi edhe mbeturina inerte që hudhen edhe në për kontejner, tani pastaj kemi edhe ato mbeturinat e mishtoreve që është gjithsesi e ndalume me i hudh në për kontejner qytetit, sepse ato përveç që paraqesin, në ndotja të paraqesin edhe rrezik për shëndetin ton. E gjitha këto, janë një zinxhir që një hallk që po shkon prej institucionit të bizneset të qytetarë. Shumë donacione ndohen nga organizata të ndryshme për të mbështetur komunat, për të menaxhuar çështjen për një ambient më të pastër në fakt. Pse nuk po ndodh kjo? Është edhe një element shumë i rëndësishëm, është ekzekutimi i gjobave. Kemi një numër shumë të vogël të ekzekutimit gjoba, sidomos bizneseve që shkaktojnë mos të madhe ndotje të lumejve, të zonave të mbrojtura. Na kemi, bojna me një mos të madhe dhe gjobat ndaj tyne janë shumë të vogla. Mos flasëm tani për qytetarët ku gjobat nështa nuk ndodhin heq. Është e vërtet që ka fonde shumë, nuk e di pse nuk po funksionon, sepse kemi bo fushatat vazhdushme, ka organizata që bojnë vazhdimisht fushata, nuk po shoh shumë progres. Nështa një kombinim i vedisimit ma rigoroz edhe gjobave kish me ndiku ma mirë përmirësimin e gjendjes. Dhe një pyetje të fundit, a mbetët edhe në përgjegjësinë komunave, përkatësisht të qyteteve, që të menaxhojnë më mirë këtë çështje? Gjithsesi barra kryesore shkon te komunat, nuk thuhet kot në për vende perëndimore, sepse ai që menaxhon me mbeturinat e qytetit, ai ka me arritë dhe me menaxhu ton qytetin, se cilit udhëheqësët komunës i bjen barra kryesore. Edhe atë është përgjithsi e tyne, ata me rritë bashkëpunimin edhe me institucionet tjera,
edhe me qytetarin, edhe me biznesin, edhe gjithsesi duhet shkoj me principin ndotë si pagun. Na duhet me i selektu, do më thonë, komuna duhet me i selektu e bizneset edhe ndërmarësit, edhe prodhusit që ndotin, ata duhet me marrë atë, do më thonë, përgjithsin edhe pagesën e ndotjes në basë asoj që ju takon. Ma dje ndërsa duke qenë edhe më rigoroz me gjobat mandatore? Gjithsesi këto e kemi kërku vazhdimisht dhe e kërkojmë, sepse mbeturina, do me thonë, jonë të na dëmtu i margjën gjithë qytetarve, e si do mos u dhejtëve. Faleminderit shumë për kohën të uaj. Edhe juve gjithashtë. Ka që nga kjo intervist, kaloj linjen të kju në studio. Elindet, faleminderit. Lija e majmunëve tashmë është përhapur në disa vende të botës që nga paraqitja e rasteve të para jashtë kontinentit të Afrikës, në SBA, Evropë dhe Izrael, me mbi 100 raste të raportuara deri më tani. Se a është edhe Kosova e rrezikuar nga ky virus, të ndjekim kronikën. Kosova mund të regjistroj shumë shpejt ndonjë rast të ri të lisë së majmunëve. Por që kjo nuk duhet të paraqes panik të populata. Kështu ka deklaruar infektologu Hamdi Ramadani. Mundësia e një rreziku të paraqitjes së smundjes lija e majmunëve në Kosovë është edhe madhe, është edhe hapur, për faktin se juve dini edhe në Francë, edhe në Belgjikë, edhe në Itali, edhe po në Greqi, edhe Kanada dhe shumë vende, Britania e tjera kanë raportu paraqitjen e smundjes lija e majmunëve, por ne nuk do të thojmë se duhet të paraqitet e një që quhet panik ose një frikë në popullat, por mundësia e paraqitjes, smundjes, lija e majmunëve edhe në vendin tonë është e mundshme ditët ose javët në vijim. Qytetarët shpresojnë që të merren masa që mos të kemi një situatë sikurse me koronavirusin. Shpresoj që ti binë brapa kësaj pune, edhe pse nuk ka vaksin specifike për këto. Ja që na gjithë me Covidin, na më shullin, na bënë në kryt. Me shumë shpres të zotje të njëriu të kryt, shalla, na kryet pa pasuja. Nuk është që kemi shumë informata për të, po shpresojmë që nuk kam u shpërndo si ka qenë pandemija vitin e kalumë. E këna dëgju që ma shumë i prik 30 dhe i shalla nuk po përhopët si pandemija. Lidhur me këtë, Ministria Shëndetësisë në bashkërendim me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike ka njoftuar se po e përcjell me vëmendje epidemiologjinë e lisë së majmunëve. IKSHP njofton se në Republikën e Kosovës nuk është raportuar asnjë rast i dyshimt sa i përket lisë së majmunëve. Ministria nëpërmjet një komunikate thot se IKSHP ka përpiluar dokumentin e parë me rekomandime dhe masa për institucionet shëndetësore sa i përket sëmundjes së lisë së majmunëve. Antarësimi për në NATO po përcillet me stërvitje ushtarake nga rekrutë në Finland. Mbi 3.000 rekrutë të rinjë ushtarake janë të gatshëm në mbrojtje të vendit të tyre në rast të rreziku. Lëvizjet e fundit të shtetit të Finlandës drejt antarësimit në NATO kanë ngritur në shkallë të lartë gatishmërinë dhe seriozitetin e udhëheqësve finlandez. Vendosmeria për një hap të tillë ka bërë që në hapësirën më të madhe të stërvitjeve ushtarake në veri të Finlandës, gjegjësisht në Rovajrvi, të mbahen stërvitje në shkallë më të gjerë. Për afërsisht 3.000 rekrut ushtarak po marrin pjesë në këto stërvitje së bashku me forcat toksore dhe ajrore. Me që rast, kam praktikuar levizje të bashkërënduara për të dëshmuar se janë të gatshëm për që fardo reagimin e fush veprim. Kjo stërvitje është e dizajnuar në mënyrë që rekrutët ushtarak t'i demonstrojnë aftësit e tyre mbrojtëse për atë dheun në rast rreziku. Finlanda duhet të jetë e gatshme ta mbrojë veten. Kështu që antarësimi në NATO me siguri do t'i shërbejë mbrojtjes finlandeze. Thomas Kiskinen, student i kimisë, ndon se tani rekrut ushtarak, tha se secili duhet ta mbrojë vendin e vet. Kjo gjë është e rëndësishme për mua, nga se secili duhet të jetë në gjendje ta mbrojë vendin e tij.
Ky hap me gjithse stërvitës po cilësohet si serios drejtë se armës ushtarake në NATO të shtetit finlandez. Të ndëror shikues kaq për këtë edicion qëndëror të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, mirëmbeçi.